Ato Turqe liti, bëjnë ato filmat. Ate në, Turqe. Qëka ka lidhe si o Turqe, rezil. Rezil, për një gruje, 8 bura për lahë, lëmbaj, 200 epizoda për një gruje në fund asë njani se në merë. Edhe në nësinë, shkoj këtë filmit, 200 epizoda për ditë ka një ortë. A ka moral, a s'ka moral të? S'ka moral, vëllaj, s'ka moral. Turk mare, buri, me grene vetë, me fmit, ka si a ka njësë, tak, edhe, asë misafiras, shes, kafas, lëmë në për shpjetë, të filmit të bitë. Ta që e ka ba një haram, qoftë Turk, qoftë Meksikan, qoftë Amerikan, qoftë Shqiptar, ama ne, në di, tre, se përdit ka një, përdit ka një. Mos e me gonë një film, hajde mo, disi Turqen me mësu. Ama sa film në ditë? Si te i di, Kanal 5 di, Alsati 5-6, edhaj. E cëli për këtive e ba një tazomi ders. Qfar do dersi që janë? Mi thi njerëzin punë mira. Jo në fejnë islamë mi thi njerëzin punë mira, mos me vedhë. Kini po përshemë Kanal 5 të bojë një tribun, të thiri një dio gjallar, një di prifta, një di tje. Hajde, sot kina me folë për moralin. Pse s'ka moral? Popull jonë Maqedoni, qofshin Shqiptar, Maqedon, qka ka? Pse janë të pamoralqë? Pse e kanë merat me vedhë? Si të hipen, në karike, me njerë vjetë? Pse? Do me thonë, okje së mundi, o problem. Ose si të jeli të avojnë i tribunë, ose alësat, jaj. Pse se, rënjësisht ka problem. Rënjësisht ka problem dhe me për qëfar janë ata? Për qëfar janë? Janë me diumën shumicën në rase për dorën, për me i qëregullu. Situatat që janë në regull, situatat janë mirë ata, ku ju konvenoj në i ndryshen.